para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luizi dhe Kiara Tito janë një çift mjaft i përfolur në mediat roz, që pas triumfit që Luizi mori në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, në edicionin e dytë, fama e tij sa vjen dhe po rritet. Së fundmi, çifti kanë postuar një video me këngën e re të Luizit, një vallëzim sensual dhe tejet e ëmbël brenda shtëpisë së tyre, të ngrohtë. Kiara duket me barkun e rrëmbull akosur dhe me një nur bukurie që pa dyshim në krehat të Luizit duket më e lumtur se kurrë. Kjo video që ata postuan po bën xhirën e rrjetit, po pëlqejet dhe po komentohet pozitivisht nga një pjesë mjaft e madhe e audiencës. Rikujtojmë se Kiara Tito dhe Luiz Eli presin të bëhen prindër për herë të parë të një vajze. Ndërkohë Luiz Eli së fundmi ka qenë i ftuar në shtëpinë më të famshme, ku dha mendimet e tij, por edhe lançoi këngën më të re.